Vllaznia në volejboll për meshkuj konfirmohet edhe një herë si ekipi më i mirë në Shqipëri. Pas titullit kampion të fituar pak muaj më parë, volejbollistët Shkodran fitojnë një tjetër trofe, atë të Kupës së Federatës Shqiptare të Volejbollit. Në takimet e zhvilluara për dy ditë më radh në sallën sportive Fati Borova, pranë Parkut Olimpik të Tiranës, ekipi Kuqiblu fillimisht eliminoi Farka Volley me rezultatin 3-1 duke siguruar finalen. Në takimin përmbylljes rezultoi që përballë Kuqebluve të ishte pretendenti kryesor për fitimin e turneut Partizani. Ashtu si shpritej, takimi final rezultoi spektakolar pasi emocionet ishin prezente në çdo set. Në fund Fati u buzëqesh gjendjeve të drejtuar nga trajneri Mikopoli, të cilët fituan me një lojë dramatike me rezultatin 3-2. Seti i parë fituan nga Të Kuqt me shifrat 23-25, por në setin e dytë djemt Shkodran paraspëshuan çdo gjë duke fituar 25-21 dhe duke çuar në barazim rezultatin e seteve në 1-1. Sërish janë volejbollistët të Vllaznisë që fitojnë setin e tretë 25-22, por kundërpërgjigjja e kryeqytetasve nuk vënon duke fituar të katërtin 18-25 dhe duke çuar takimin në setin final, se të kjo që dhuroj shumë emocione, për vendosmëria ku që bluvu është përblyer në fund duka arritur të fitojnë 21-19 dhe gjithë takimin me shifrat 3-2. Kapiteni skuadrës Shkodrane, Ditmir Rashketa, për Antena Televizion shprehet se pavarësisht se nuk ishte mundësi të luante për arsye fizike, ky sukses ishte diçka tjetër emocionues. Ai thotë se ky sukses na bën që të jemi sërish pretendent për të mbrojtur titullin kampion. Me fitimin e këtij trofeu ne vërtetuam prapë që jemi në luftë edhe për titull edhe për Kupën e Republikës. Zhvillëm një ndeshje me rivalitet me forcat tona, jemi sërish pretendent. Vllaznia Arçme është një vllazni që po punon, merruaj përsëri me vazhdu të ketë njëjtat objektive që kishte vitin që lëm pas fitimin e trofeve, rrujtjen e për me fitu titullin kampion. Po së tërë vitena që të napi maksimumin pavarësisht largimeve që keni më pas. Arritja këtij suksesi nga Vllaznia është një tjetër tregues i qartë se edhe në sezonin e ardhshëm të kampionatit do të jetë ekipi për të mundur.